Shtetet e Bashkuara të Amerikës paralajmëruan amerikanët që të mos udhëtojnë në Guine, Sierra Leone dhe Liberi, tre vendet e goditura më rënd nga virusi e Ebolës. Qendra amerikane për kontrollin dhe parandalimin e sëmundjeve po u kërkon amerikanëve që të shmangin udhëtimet jo të domosdoshme në vendet e Afrikës Perëndimore, për shkak të shpërthimit të papar, siç e quan ajo të Ebolës. Në një deklaratë bërë së fundmi, kjo qendër tha se ka pasur shumë raste kundër punonjësve të ndihmave në rajon dhe se infrastruktura e shëndetit publik në Liberi është tepër e mbingarkuar. Qendra amerikane për kontrollin dhe parandalimin e sëmundjeve tha gjithashtu se të paktën 3 amerikanë janë infektuar, duke përfshirë edhe 2 punonjës të kujdesit shëndetësor në një klinikë për Ebolën. Numri i përgjithshëm i të vdekurve nga shpërthimi i virusit ka arritur në 729, duke përfshirë më shumë se 50 viktima të reja të raportuara që nga premtja e kaluar.